Novakovic Qut, a e ka butu minimin 1908, zakon e këtara dushanëve, kanuni i tërë dushanit, këtara sërpsu. E dhe qka, e, është marrë në këtë botën shpërkëthy, 4-5 gju. Deri vonë është marrë si dokumenti meritor që e spjegon se shteti mesetar serbi dushanit ka qenë këto dhe ka pas zakonikë. Në faqen 14, unë ku punë unë të dhe është përfatur përkëthy në anglisht, më ndër është problematizu këto, mëso e të një fusnote që mund vërtetohet, se jo pse tha i ose bugjoj, punë madhe, por të nëse i thu, në këtë liber, në faqen 4, vetë autori thotë, nuk ekziston kanoni i shekullit 14 i dushanit, por unë këto kom bon shekullin 19 në sajt, bisedave që kom pas me disa priftri ortodoks rusë në Prizren. Edhe ato i ka marrë, ka qenë një shkollë, saktu me shkolla slaviste të Vjenës, ka infrastrukturën precize, unë e kom qitë këtë librin Dardania, shtesën e fundit, është për mi u tërgu njëzve, se ka dalë në këto mashtrime, po i hajmë, po barë nuk hajmë, spaku, nësë dojmë shkencarisht, në nuk do t'ju pranojmë gënjeshtat e juja, po qashtje se si do të trajtën shkenca. Dhe këtu janë që të Shafariku në Vjenë. Shafariku ka qenë njëni prej atyni që ka kriju shkollën e slavista Vjenës. A i meni jeri ka marri ka bartë të jeri qeku edhe ka bërë dokumenta slavika një dosje. Mande i ma voni ka ndru, ka bërë dokumenta serbika edhe e kanë komponizu me Jastërbovin gjoja se e kanë një kanon dushanit. Dhe mito e ndërtu krejt gënjesh atë mandej, por del një pakujdesia po dishka, dhe në kur kemi pistru në Harvard dhe këto tjerat, për njëherë është vërtetu si dokument jo kredibil. E këtu është për shamëllaj problem si në këthën të Rashka. Edhe unë e themat edhe këtë mlidhën këtën. Rashka është një formacion politik feudal si gjithë formacionet e asaj kohë. Është fuqizu një fuqi hegemone me ndikimin e përëndimit vesh mas Vatikanit që ka qenë shumë interesum që ta ketë një fuqi e cilja do të zavazëcën të ose do të apengon të Bizantin në shkojnë më të tje. Kështu është villu dhe lufta dhe me feudal tjerë shqiptarë, me Balçajt, me dejtës familja Kastriotët e Skënderbeut. Këtu kanë qenë krejtë në to konstelacione. Edhe kjo të regon se aji nuk ka qenë formacion politik shoshnëor sërbë. Sërbia është këthëmilu me 1830 shtetë autonomi Sërbisë. Kjo është e vërteta. Këto që kanë bo për Rashkën. Rashka, si mas kanë të Kuzenit, është përandori Bizantit, e ka historinë ma kredibile, si lu këtu. 1908 vena se ka qenë vetë 3 mujë kanë lejtu, ku ishte me paleologun në një falukti qytetare, thot ishat e tribalt, ishat në Rashkën tribalit, e tribalia, ishta me zhupanin tribal. Pse dhe të thoshte një përëndori Bizantit për një hapsin të vetën si do të qunë të përzemëllë Shqiprinë, do të qunë të Bulgari. Por edhe a e thotë, por nuk është vetëm këj. E thonë edhe Halkonidiki, edhe autor tjerë, Pahemije. Por që ka ndodhë këto për shumë që la du, ta kemi përasysh në këtë drejtim edhe po në vje mirë me gjitha të që këto cene përthunë dhe të ju.